Pas tre dekadash këngët dhe valet për partin dhe udhëheqësit komunist, rikthehen në qendrat e votimit të Shqipërisë. Kjo ka qenë mënyra me të cilën qytetarët shqiptar kanë ironizuar votimet një partiake që po zhvillohen sot në mbar vendin. 30 qershori do të mbahet më gjatë si dita kur ndodhi e paimagjinueshmja. Ashtu si në kohën e diktaturës, qytetarët kanë zgjedhur që të çojnë saze në qendrat e votimit në kryeqytetet. Ideja e zgjedhur prej tyre ishte gjeniale. Ata kanë reaguar ndaj votimeve të organizuara nga Partia Socialiste e Edi Ramës me këngë valle, duke risjell në vëmendje zgjedhjet e kohës së komunizmit, të cilat shqiptarët gabimisht pas kanë menduar se i kishin lënë pas që nga dhjetori i 1990-s. Thirrjet e qytetarëve kanë qenë të shumta si Enver Hoxha, Parti Shtet, apo brohoritje sa herë që votuesit hynin brenda qendrës së votimit. Kujtojmë se këto zgjedhje janë të paprecedenta. Në 31 bashki konkurohet me një kandidat të vetëm, ndërsa në 30 të tjera rivalet socialistë përballen me kandidat thjesht fiktiv.